Babai më iku miri. Sa vjeç babai? 70. A të njëshi. Kë vuajte më shumë? Të dy, të dy daja do të. Të dy vajta. Pse thonë që dhemb më shumë kur ikën nëna? Nuk e di, unë i kam pas të dy njësoj. Të lanë ndonjë amanet? Asgjë mo, dashuri me shoqe edhe. Vetëm kaq. Çfarë mendon për vdekjen, Rexhepi? Borxh e kemi, mo, kur të vijë mister të vijë, s'e ndalojmë dot. Çdo gjë që lind do vdes një ditë. Apo jo? Ke patur frikë ndonjëherë nga vdekja? Jo, asnjëherë. Po nga plakja? Plakja, kam mendoj edhe i kam shkuar edhe do vijë dhe plakja. Kur trembet më shumë njeriu? Kur nuk ka fëmijë të mirë. S'ma ka dhënë asnjë këtë përgjigje. Se si, kur të trembet. Kjo është. Ka pas ndonjë moment që s'i ke patur fëmijët mirë? Jo. Fukarallëk kemi pas. Fukarallëk, jo për bukë të gojës, po që... Kur ka qenë periudha më e vështirë ekonomike? Kur humbëm lekët në firma. Çfarë, e mban mend kur të thanë që paratë i po, humbe? Po, po. Ça date ka qenë, ça kohe? Fiks me data dhe kështu s'i mbaj mend, po që u mërzita shumë edhe... Ça viti? Kur ranë firmat atëherë, o, kur... Në të shtata. Çfarë ndodhi? E, që asgjë, babai, babai më tha që lekët i krejmë prapë, mos e ça kokën. Mos u mërzit. I kishe nxjerrë ti lekët, s'i nxorëm ti lekët. Shumë e bukur kjo. Nxore ti lekët, nuk të nxorën lekët ty. Lekët ti, tha. Edhe, e që më ngushëllua, mora me të bisht në vend. Punova prapë kurbetin. E ke blerë këtë tokën? Jo. E ke me qera? Nga bashkia. Nga bashkia, Nga bashkia. Na lejohet neve që jemi fermerë me nipt, të ndërtojmë një Se i paguan të gjitha taksat, Po, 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 po. I rregull, më një për një. E ke frikë shtetin? Jo. S'e ke pas asnjëherë frikë shtetin? Jo, jo, kam pas punën, kam pas punën time gjithmonë. Po qytetar të mirë, çfarë të bën? Të shohësh punën tënde, mos i biesh tjetrit në qafë. Vetëm kjo? Po çfarë? Të sillesh mirë me njerëzit. Mos i biesh tjetrit në qafë. Të jesh në rregull. Jemi besnik ne Rexhep? Jemi, se si jemi besnik. Jemi shumë besnik. Shumë besnik. Pra besnikëria vazhdon edhe tek të rinjtë? Po, po. Çfarë mendon ti se kanë shqiptarët ndryshe nga popujt e tjerë? Greku afërsisht me neve qe. Afërsisht me neve. Po ne jemi më të më të lidhur. Ne jemi më të lidhur me njëri tjetrin. Me njëri tjetrin, me familjen jemi shumë Po një të keqe që e kemi ne. S'i di ndonjë të keqe. S'kemi asnjë të keqe? Të keqe neve? Mm. Udhëheqje. Vetëm atë? Po pse thonë që çdo popull edhe meriton qeverinë që ka? Edhe udhëheqjen që ka? Po e thonë dhe këtë më dhe e thonë. Çfarë të pëlqeu në jetë? Puna. Vetëm puna? E, e, Vetëm bagëtitë? Po bagëtitë puna tjetër djersa. Të mbet hallall djersa. Më thuaj një barceletë, ta mbyllim bashkë. Nuk e di barceletë. Di, di, di. Ja, ja. Ma thuaj një. Po nuk di. Po një, për ta mbyllur. jo, nuk di barceletë. Një, një të vogël. Nuk di barceletë. Nuk di barceletë. S'di asnjë? S'të mban mend apo s'të vjen tani? Ja të thom një kështu. Po ta vëzin djerë ti. Ja. Për gallatë e për gjifire, kisha dhe një ditë nusen me dhëndë. Po vojti. A ditë e u qepën në mal. E mezi i ktheu. E më foli në telefon. Hmm. Më thotë që ma bëre ashtu, ma bëre kështu, e ti s'më do mua, e u desh u gremisa, desh u bëra. Po si s'të dua ti, unë dua gratë e botës, jo s'të dua ti.